Grupi personave dërmetosur që sulmoi pjestaret e policisë së Kosovës në fshatin Banjs të komunës së Zveçanit nuk është strukturë spontane, por e organizuar dhe e para përgatitur mirë, thonë njohësit e çështjeve të sigurisë. Avni Islami, profesor i shkencave të sigurisë në Prishtinë, vlerëson se formacioni imiton grupin mercenar rus Wagner, ndërsa mentor Vrejolli nga qendra kosovare për studime të sigurisë thotë se ai nuk ka mundur të veprojë pa dijenin e autoriteteve të Serbisë. Një pjestar i policisë së Kosovës u vra dhe disa u plagosën të dielën në përleshje me një grup të armatosur në pjesën veriore të vendit të banuar me shumit serbe. Autoritetet thanë se rështeri i policisë Afrim Bunjaku vdish nga plagët e marra gjatë sulmit. Sipas tyre sulmuesit e armatosur rreth 30 syresh ishin vendosur në manastirin e Banjskës, nga ku shkëmbyen të shtëna me organet e rendit gjatë gjithë ditës së diel. Ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla tha se 3 sulmues u vran, ndërsa 6 persona të tjerë që dyshohet se ishin të lidhur me ta u arrestuan. Sipas Zveçlës, autoritetet konfiskuan edhe një sasi të madhe armatimi. Autoritetet e Kosovës bën përgjegjëse serbin për sulmin, ndërsa Beogradi zyrtar serbët e Kosovës. Çfarë thon ekspertët e sigurisë? Profesori Islami thot për Radion Europa e Lirë se grupi armatosur i cili sulmoi policinë në Banjsk ishte një formacion i strukturuar dhe i përgatitur mirë. Sipas tij, grupi nuk funksionoi si i izoluar dhe i vetë organizuar, por si një formacion e uniforma me armatim specifik dhe i lidhur me institucionet e sigurisë së Serbisë. Çfarë u than Prishtinë? Kryeministri Albin Kurti tha se procesi i hetimeve do të ofrojë më shumë të dhëna se kush ishin personat e formacionit profesionist që sulmoi policinë, si hyn dhe kur hyn në Kosovë, si dhe kush janë urdhërdhënësit dhe dirigjuesit e sulmit. Çfarë u than Beograd? Vučić i hodhi poshtë pretendimet e autoriteteve të Kosovës, duke folur në një adresim të drejtpërdrejt televizive, i tha se serbët në Kosovë rebeluan duke mos dashur që ta durojnë më tej terrorin e Kurtit. 2 nga 3 personat e vrarë nga grupi i sulmuesve, tha Vučić, janë nga Mitrovica e Veriut. Çfarë tha komuniteti ndërkombëtar? Misioni NATO-s në Kosovë, KFOR, dënoi vrasjen e policit Afrik Bunjaku dhe tha se është i gatshëm të ndërhyjë nëse është e nevojshme. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovener, tha se i dënon ashpër sulme të dhunshme dhe të orkestruara ndaj policisë së Kosovës. Shefi i politikës jashtme të BE-s Jose Borrell, i cili ndërmjetëson edhe bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve, tha se ka biseduar të dielën me udhëheqësit e të dyja vendeve. Borrell u tha në një komunikat të zyrës së tij, bëri thirrje për rivendosjen e qetësisë dhe stabilitetit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.